Alma Kaqi zgjodhi Ora News për të rrëfyer për herë të parë të vërtetën e saj pse regjistroi Safet Xhici në momentin intim në zyrën e kryebashkiakut të Kuksit. Normalisht motivimi ishte për të demaskuar një titullar që qytetarët presin atje te dera për çarallin e tyre dhe ai abuzon me zyrën e shtetit. Tregon se tendrin për abilitimin e qenve ka qenë kamuflim, pasi qëllimi i saj ka qenë diskreditimi zyrtarëve që abuzojnë me detyrën. Prezantimi i projektit gjithmonë projekti ka qenë fabul. Kaqi prej gati 4 muajsh po përballet me dy sfida në jetë, atë me drejtsinë dhe përballjen me opinionin publik. Kërkon që nga kjo vorbulë reagimesh të mbajë larg djalin e mitur, për të cilën thotë se denoncoi abuzimet. Është një fëmijë që po i përjeton të gjitha, pavarësisht se ai nuk di gjë sepse kam shkëput nga rrjetet sociale, siç e thash më parë. Por jam e sigur që opinioni publik do thoi që pse s'mendove për fëmijën e kështu ashtu. Jo, unë mendova për fëmijën, sepse ky brezi i ardhshëm, i fëmisë tim, i fëmisë tuaj, mos të ndeshe nesër pas nesër me tilla abuzime. Thirrja vet me Alma K, si që bëhe njohur, është të bëhe drejtësi. I drejtoj vetëm drejtësis, që të pak të po privohet e drejta e fëmisë tim, të pak të t'japin të drejtën të jetoj aji. Dhe t'jetosh nuk do më thonë që duhet marrë shajër. Të jetoj në gjitha këndvështrimet si që e meriton një fëmijë. Alma Kaqi po jetot në masë e sigurisë të arrestit në banesë pas video skandalit me Xhicin. Për shkak se ka një fëmijë të mitur, ajo kërkon që të vijojë procesi në gjendje të lirë.